Je gati? Kush do na vlerësojë? Ja ku e kemi, aty, ndiqe pak. Ta pyesim pak, Jolen, Jolen. Të përshëndesim, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Faleminderit, të falenderojmë për kohën dhe në këtë minutazh kaq të rëndësishëm për ne, patjetër na duhet versioni yt për ta vlerësuar gatimin e Gentit në kuzhinën tonë. Besoj na ndoqe gjatë gjithë procesit. Genti, do vendos një notë 10? 10? Ta mendoj. Faleminderit. Po duket që është me hatër, ëh? No, sepse unë e pëlqen shumë kur jeni në kuzhinë, në fakt. Ëh, gatuan, është shpesh, shkon shpesh në kuzhinë Genti apo vetëm për të provuar? Jo, gatuaj shpesh, më shumë po makarona, makarona është Genti që bëj. E kam mësuar të gatuaj receta shqiptare. Ah, mrekulli. Byrekun e qan, Jolena. Byrekun e bën shumë të mirë.